dhe ne jemi krenarë, dhe më thonë, me gjithë përkrahjen që kemi pos edhe prej kuvendit, por edhe prej gjithë qytetarët të Kosovë, po sidomos edhe prej partnerve tonë strategjik. Kjo është një lajm i mirë, është lajm historik për Kosovën, neve na mbetet që t'i kryjmë obligimet tona në kuptimin profesional. Antarësimi i NATO-s që nga fillimi i transformimit të VSK-s ka qenë qëllim dhe orientimi joni është që të jemi pjesë e NATO-s. Siç e dini, NATO-ja sa është ushtarake, është edhe politike, por ne si shtet bashkarisht me diplomaci, por edhe me politikën e përgjithshme në vend, ne si Kosovë duhet jemi të antarësuar në NATO. Ky është edhe një pjesë po patjetër, por që nga fillimi ne kemi punuar dhe punojmë mbi bazën e standardeve të NATO-s. Vetë fakti që kemi NATO në mrena për mrena institucionit ton, e ka do me thonjën e vetë. Dhe ju kujtohet në 2009 ka qenë NATO-ja përgjithse për ndërtimin e institucionit në këtë rast të FSK-s. Që nga 2009 kemi punu bashkarisht, hapa sapi dhe kemi orë në një farëforme në finalizim, që ne një farëforme të shpagujmë atë ndimin dhe përkrajen që kemi pos në korat matë fështira prej partnerve tonë. Jo, kemi informacioni, dhe më thonë, pas miratimit të vendimin në kuvend, ne planifikojmë bashkarisht me partnerve tonë që në mars pjestore tonë të jenë përkra partnerve tonë strategjik, planifikohet në mars të këti viti. Ende nuk janë, kemi dy opcione, kemi Kovojtën dhe Irakun, por presim, dhe më thonë, që shumë shpejt të konfirmojmë, por sa do që do tjetë simbolike, pjesmarja jonë o shumë e rëndësishme, dhe më thonë, për venin, për Kosovën, po edhe për vetë institucionin. Ne në fakt, kapacitetet aktuale që i kemi si FSK, dhe që janë të njohura ose edhe të miratura nga ona e NATO-s, që nga viti 2013 ne kemi ofertu bi bazën e kapacitetet aktuale që i kemi. Dhe kjo është një proces, vazhdimësia e procesit. Tash ka ardhur koha, momenti. Ne jemi në bashkëpunim dhe ky mision do të ndodhë bashkarisht me ushtrinë amerikane. Jemi në proces, tash nuk mund të flas për numra, unë e thash sa do simbolik që do të jetë, më rëndësi është pjesëmarrja, por do të kemi një pjesëmarrje dënitoze për herë të parë dhe ne kemi bërë dhe para pregaditjet, i kemi pas pjesëtarët tonë bashkarisht me ushtrinë amerikane dhe i kemi bërë gjitha para pregaditjet, tash presim kohën dhe momentin se kur ata duhet të dislokohen dhe të fillojnë punën dhe t'i kryjnë obligimet e tyre. Realisht, më them, në këtë kohën e fundit vazhdojnë këto një farforme, këto presionet sistematike në format të ndryshme. Pavarësisht asaj, do të thonë, një numër i konsiderueshëm i pjesëtarëve tonë të komunitetit serb janë në shërbim në forcën e sigurisë së Kosovës. Kemi një numër të konsiderueshëm tash, siç e dini, jemi në fazën e regrutimit ose përzgjedhjes së regrutëve ose të ushtarëve të ardhshëm. Edhe komuniteti serb dhe gjitha komunitetet janë pjesë e këtij procesi. Shohim, neve na vje keq për presionet që janë duke i bërë, që nuk është as legjitime, as njerëzore, as morale, po si do që tjetë, ata që janë mrena për mrena institucionit, i kemi ofru gjitha përkrahjen, janë shumë mirë të integrun dhe nuk kemi asi problem. Jo, të gjitha financimet dhe obligimet që dalin, ka shi pjestarve tonë i kryin obligimet, i kryin Kosova. Bugjetin e kemi ndarë për këto misione, po edhe bugjet shtesë, në qofë se ka nevoj, dhe më thonë, tash jemi bashkarisht me ushtrinë amerikane, gjitha ato procedurat teknike, dhe më thonë, për financimi do tjetë nga ona e Kosovës. Faleminderit.